një hadith që në dy sahiha. Tha pejgamberi: "Men yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din." Tha pejgamberi këtë hadith: "Kujt Allahu i ia dën të mirën, i ia mëson fejen." Nga që ky hadith kuptoi edhe një send tjetër, dietarët e kanë nxjerr e kushtëzoi. Për më ta dosht Allahu të mirën ty, po ta mësoj ka fejen. Disa dietarë e kushtëzuan, tan kushti qenë ka për më të dosht Zoti, po ta mësoj ka fejen. Po s'tu mësu feja ty, po s'more vesh kur gjon fe, dije se Allahu s'po ta doj ka të mirën ty. Kështu e kuptuan disa dietarë këtë hadith, po nuk ta mësu feja asnjë tu, po s'dite kur gjon për dinin e Zotit. Allahu ki frikë Zotin pastaj, se Allahu s'po ta doj ka të mirën ty hiç. Nëse është kështu, atëherë mos ja lësho këmbët e njerëzve të dijes. Përpiqu vazhdimisht ndalë sikur që kanë bërë ata të parë, kur njeriu i dijes e kanë prit te dera, kur po del njeriu i dijes që mi marr diçka prej dijes së tyre. Prandaj edhe tha Imam Shafi'i, tha: "Talabul ilmi afdalu min as-salati an-nafila." Tha Imam Shafi'i, me kërku dijen është më e mirë se me fal namaz nafile, mos munol kur më sunat po namaz nafile. Po një dietar nuk i ban krejt ato shka po i ban ky. Por ky e fol një farzë dhe sunetet i fol, por kërkimin e dijes shka e ka ky është më e vlefshme se krejt namazet atina, shka i nuk ndalet kur njëherë.